Tregu i pasurive të balueçme kryesoi në sektorët që ndikuan në rritjen ekonomike në vitin 2023 duke u rritur me 11%. Kontratat e shitblerjeve në këtë fush arritën në vlerën e 1.3 miliard eurove sipas të dhënave të Instat. Madje nga viti 2019 ky treg ka shënuar vetëm rritje duke marrë në konsiderat edhe lejet e ndërtimit. Ndërkaq Banka e Shqipërisë shprehet se 60% e shumës është financuar nga kredit për blerje apartamenti apo pronave të tjera. Të huaj që kanë bler pasuri në vend kryesisht në Bregdet sipas institucionit qendror financiar kanë dhënë një shtysë të lartë. Madje investimet e huaja gjatë 12 muajve të fundit u rritën me 10% duke shkuar në 325 milion eurove, ku përfshihet energjia, shërbimet financiare, pasuritë e paluajtshme. Sektori i shërbimeve dhe ai i turizmit po ashtu shënuan rritje të fortë, kjo e konfirmuar edhe nga numri turistëve që ka përcyen shifrën e 10 milion personave. Optimist është edhe matësi i besimit që ka pësuar rritje me 2.2% përfshirë industrinë dhe konsumatorët.